Organizata e Kombeve të Bashkuara ka ngritur alarmin e një shpërthimi të mundshëm të termocentralit bërthamorus në Kursk. Shefi i Agjencisë Bërthamore të KB-s, Rafael Grossi, tha pas vizitës në termocentralin bërthamorus në Kursk se ekzistonte rreziku një aksidenti bërthamor dhe si pasojë situata është tepër serioze. Rreziku ose mundësia e një aksidenti bërthamor është i afërt, tha Grossi gazetarëve, duke ju referuar faktin se luftimet po zhvillohen në rajonin përreth Kurskut. Rusia thot se uzina është sulmuar në mënyrë të përstritur nga forcat ukrainase, të cilat janë vetëm 40 km larg, pasi sulmuan një pjesë të territorit rus këtë muaj. Ukraina nuk është përgjigjur ende ndaj akuzave. Rafael Grossi, kreu Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike, tha se centrali është jashtëzakonisht i brisht sepse nuk ka kupol mbrojtëse. Ai tha se centrali aktualisht është ende duke funksionuar afër kushteve normale, por kjo do të thotë se situata në lidhje me sigurinë e saj është edhe më e rëndë. Kompania shtetërore ruse bërthamore Rosenergotom, tha si Grossi, kishte qenë në gjendje të evidentonte disa problematika, por jo të gjitha. Kjo pasi reaktori numër 3 i uzinës po punonte me kapacitetin e planifikuar, ndërsa reaktori i 4 i është nështruar mirëmbajtjes së planifikuar që nga e diela kaluar. Nga 4 reaktorët e epokës sovjetike të termocentralit bërthamor Kursk, 2 janë mbyllur, por numri 3 dhe numri 4 janë ende në funksion. Reaktori numër 4 u shkëput nga rrjeti më 25 gusht për 59 ditë riparime. Dy reaktorët e tjerë nuk janë ende në funksion. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike tha më 22 gusht se ishte informuar nga Rusia se mbetjet e një droni u gjetën rreth 100 metra nga objekti i magazinimit bërthamor të karburantit të uzinës Kursk. Nivelet e rrezatimit në zonë janë normale sipas sanksioneve ruse të monitorimit, citon Reuters.